Secili prej nxënësve ka sjell nga një saksi me lule për t'i dhënë më shumë ngjyra dhe jetë oborit të shkollës. Shkolla e Gjelbër njihet për përkushtimin ndaj mjedisit dhe me ardhjen e pranverës, angazhimet rritën për ta përgatitur tokën që fidanët të japin frytet më të mira. Jara Beka po mbjell lulën e saj të preferuar, të cilën e ka sjellë me shumë dëshirë në shkollë. Ajo thotë se do të kujdeset për të deri në lulëzimin e plotë. Unë sot kam vendosur që të sjell një lule për të bërë ambientin e shkollës sa më të mirë. Në shkollën tonë ka një serë në të cilin mbjellim lule, pemë, perime e të tjera. Pastaj ne kemi edhe dredhzat që gjatë shtinës të vjeshtës ato fillojnë të jenë të bëra dhe ne mund t'i ngrëjmë. Pastaj sot kemi mbjellur disa lule në këndin e klubit të matematikës, në nalë shkollës ne kemi mbjellur edhe disa dreza. Na çdo vit, në çdo stin, ne mbjellim çfarë do perime që ka stina. Ore, ndihmoj edhe familjes time në çdo rast kur ka nevojë, po ashtu ndihmoj edhe shkollës që të ketë një ambient sa më të pastër dhe sa më të mirë. Ne sot kemi filluar t'i mbjellim, po unë po mendoj që ato lule kanë sjellur sa më të mira që mos të vyshkën dhe të jenë disa muaj ose disa vjet. Por lulen time që kam sjellë kam kujdesin që kur na thot mësuesja të bëj ti ujiti me ujë dhe ti jem gati që ti punoj e kështë më radhë. Mu më pëlqen shumë sepse kjo shkolla ndër më të mirat prej ambientit që ka me lule dhe perime të ndryshme. Ndërsa Liria Ademi është përkushtuar ndaj serës së shkollës, bashkë me shoqët dhe shokët e tij, kanë mbjell domate, speca e dredhza, të cilat planifikojnë t'i shijojnë së bashku për të vi koha e vjeljes. Na kena mbjell perime, domate, speca, dredhza. Unë për veti i kom pos domate dhe speca, po ja kom jep një shokit specat, kështu që kom mbjell domate. Jo, nuk është i vështirë procesi mbjelljes së perime, se unë edhe në shtëpi kom mbjell kështu edhe nuk kom ka orë zërë. Na në tryez, nuk e di bashkë saksisht, amo nashta kur është stina e tynëve. E mujna mi konsumu, na kena me ardhë mi ujit këtu, nashta ka ura e drekës, nashta vina këtu, edhe i ujisëm. Më pëlqen ambienti shkollës, se shkolla jonë është një ndër shkollat më të posura me gjelbrim, edhe ka shumë gjelbrim, unë jemi lumtur shumë që jem këtë shkollë, se ka shumë gjelbrim, nuk ka kërkun ajtë ndotur, edhe na mënë me nejtë këtu sot dojna. Mësimdhënësja Fitore Meçani thotë se pranvera është periudha më e ngarkuar për stafin dhe nxënësit. Me të filluar ditët me diell, nisi mbjelljet dhe përkujdesja për ambient. Pranvera në shkollën tonë çdo vit fillon me mbjellje, me përkujdesje ndaj mjedisit. Nxënësit fillojnë me lule, me bimë të ndryshme që mbjellen edhe brenda serës, po edhe në hapësirat ndryshme të shkollës, duke filluar edhe nga kolmi, mandej këndet që i kemi brenda oborrit. Në serë mbajnë më shumë bimë perime që edhe bëjnë fruta në ardhmen, kështu që është një pranverë shumë e gjallëruar. Kanë kriju edhe si shprehi, e din që çdo vit, çdo herë, në çdo kohë ne kemi me u përkujdes për mjedisin e shkollës, duke di që shkolla është një shkollë me gjelbrim gjithanë, domethënë dallohet për mjedisin që ka gjelbruar, ata kanë shumë dëshirë për me u marrë dhe me përkujdes për mjedisin, sidomos tash jemi në prag edhe ditës tokës edhe ditës shkollës, e kemi domethënë një kulturë ekstra për këtë pjesën e mjedisit. Ajo shton se nxënësit mezi presin të dalin jashtë, sidomos pas orëve mësimore, për të kontribuar në zbukurimin e ambientit. Zakonisht fillojmë edhe me lëndë mësimore, cila lëndë zgjedhore gjithmonë i kemi mbrojtjen e mjedisit, e cila shkon me këtë pjesën e mjedisit, dhe ata i marrin edhe njohuritë bazike, domethënë edhe në ligjërim për mjedisin, për kujdesin, vetë dëgjohen më shumë, po kur e bëjnë edhe në praktikë është diçka që atyre ju mbetet më gjatë në mendjen e tyre edhe ju krijohet një shprehje më e bukur për me mbrojt mjedisin. Qysh me fillimin e procesit të mbjelljes,
të bimës, sidomos perimeve brenda serës, ata kanë me kultivu dhe kanë me përkujdes me to derisa të bëhen të konsumueme. I shohin, i nukon, mandej edhe i konsumojmë, ne për fat mirë tash jemi edhe në mësim tërditor dhe kemi edhe kuzhinën tonë me cilën bëjmë kombinime të ndryshme, po dhe më thonë ato shfrytëzohen nga ta dhe deri në procesin e fundit merren ata vetë bashkë me mësuesit kuptohet me konsumimin, me rritjen, me përgatitjen e tyre, me gjitha që duhet për me arrit deri tek frutat e para të tyre. Drejtori i shkollës së Gjelbër, Besart Ismaili, thekson se qëllimi kryesor është edukimi i nxënësve që nga vegjëlia ta duan dhe të dinë si të kujdesen ndaj mjedisit. Shkolla Gjelbër ka filluar qysh nga dita, kur fillon dita e mirë me marë. E kemi serën e shkollës, ku aty kanë filluar mbjelljet shumë më herët për shkak të ngrohtit të cilën e ka sera shkollës, ndërsa këtë javë jemi gjatë gjithë javës duke punuar, duke rregulluar kofshët së bashku me fëmijët e shkollës së Gjelbër, ku dihet se ta shkolla Gjelbër është bërë shkollë gjithditore, edhe këto e kemi si aktivitet rutinë të shkollës. Përgatitjet kanë filluar mirë, angazhimet nga nxënësit, nga prindërit, kemi bashkëpunim me disa organizata jo qeveritare të cilat kanë shprehur dëshirën me na ndihmu pikërisht këtë ditë, po edhe me komunën e Prishtinës dhe ndërmarrjen e Gjelbër, ku me 22 prill do të finalizohen gjitha gjanat edhe të shënojmë këtë ditë edhe shkolla jonë, edhe është ditë e shkollës, po edhe ditë e tokës. Jemi duke punuar në atë drejtim së bashku me ndërmarrjen e Gjelbër, disa fidane bio më kanë premtuar që kanë sjell në eko-ulse të cilat ne kemi në shkollën, në oborrin e shkollës së Gjelbër, po zakonisht i kemi edhe drezat në kulmin e Gjelbër, ku ato çdo vit bëhen. Nxënësit me zespresin të dalin në oborrin e shkollës, të kontribuojnë. Fatmirësisht edhe vitin e kaluar kemi pas një projekt kogja të mirë, ku secila klasë ka sjell nga një fidane, janë gjithsej 38 fidane, ku prindërit së bashku me nxënësit i kanë bën mbjellën, tash ato klasë shkojnë i mirëmbajnë, po edhe fidane tjera, edhe kopshtin e rregullojnë. Është shlollse për nxënësit, edhe me zespresin të dalin në oborrin e shkollës edhe të zbukurojnë se ata po qëndrojnë gjithë ditën edhe peshohen. Në ditën e tokës nuk do të mungojnë as aktivitetet mjedisore. Nxënësit, së bashku me stafin dhe komunën e Prishtinës, do të organizojnë mbjellje të fidaneve të ndryshëm. Në të njëjtën ditë, shkolla feston edhe për vjetorin e themelimit të saj.